Nisi e lash me fojnë, nisi me arrobo s'kip situatave si basit të do. Muaj e tjetër mos ma hajde në ftyr, more me esh, muaj e tjetër mos ma një pika, unë sa kam frikën të zemë e me këjem suti, more me esh, unë jam rike, hec, se për respekt mos ma përdit në vesh. Mos ma hajde si gangstere. Se s'ka kam frikën në ty. Si gangstere mos ma hajde se s'ka kam frikën. O, Julie. Un po i them foni normal. Po ti pse ndërhyn? Po çfarë do ti më? Situatë më ke ekskluziva me këtë djalë dje. Ça lidhe kishit ju dy unë se kuptova. Ajo erdhi më tha, ti të vret se shoqja jote s'të zgjolli, edhe ti influencuar. Ça lidhe kishte? Më thuaj ça lidhe kishte dje. Se kuptoj pse duhet ta. Po u të futa mes. Ajo ma nxorri dhe ti isha aty te armadio. Ai ishte dje ke armadio. Ish ajo ma nxorri. Ça lidhe kishte që unë u nxefa thash, ça lidhe ka kjo? Unë zi me Romin ju futeni. Po ti e përmend. Apo zia me ty dje. Ç'a lidhi kanë? Jo, asnjë lidhje. Okej. Okay. Por më dëgjoj, hajde këtu, hajde këtu. Po zia me ty futet tjerë. Jo, po më na tregon më bëti me gjithsma. Po zia sa me ty dje, edhe ç'a tha Riola sipas saj që çoha dhe më thuaj. Që ti je influencuar ta? Po. Nga kush nga jetë? Da jetë mirë, ç'a lidhje ka unë me jetë mirë. Edhe unë po pra, edhe unë thash dëgjoj. Goca, mua nuk më intereson nëse më prekni te loja, mua më intereson nëse më prekni në karakter dhe në seder, mu po, kjo më intereson, s'më intereson fare loja. Come on, Rike, please, Rike, lupa. Ju ka po menja loj, mu s'më intereson loja, mu më prekin seder, mora fun. Rike, jo pra se vetëm loj, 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 dal nesër, dal. S'ma fare për loj. Hajde këtu, hajde, o, Rike. Po shisni shpërne. Shisni për këtë lojë. Hajde këtu më na çako kokën, hajde këtu më. U. Ngremu dorën, e di ti e ka iden ajo. E ka iden si jam unë, se ka iden fare. Mu mos ma ngremu zonin. Hajde, okay. Se i tregoj venin pastaj. Jo, mos thoj budalli që hajde tani. Eri ora. Je shumë i ngjit tu. Lore, Lore. Më vjen keq, më prandaj thash më rond kapa për dorë. Mos te rozën sot, e nxjerr ajo rozën. Mes, nuk e përmend fare unë. Fare se kam përmen rozën. Thot mu më skrijo situata ti, edhe ka dy ditë që më thot dëgjo. Ne ngështu rethi që do kapemi me njerëzit më tafër, do kapemi. Do më thonë më pare e lejmëron. Përsa e që të thashu në shaka? Come on, prit. Pa nuk e shaka, më zonë. Mirë, më lejë qik, më lejë qik. Me mu e keni gjithë, me mu e keni gjithë që kam lozë fare. Me mu, po jo pra. Unë ju themë mos më prejkë një setën karakter se s'mi të rëson loja. Ju vazhdoni, nuk influencohem se me karakterin që kam unë, ju hajnë kokë gjithve, setërën që kam unë dhe digniteti që kam unë. E kam më të madhe se një çun. Ata që ta vënë në dyshim këtë gjë, janë budallënj. Po jo pra se s'ka lidhje. Ne çocoj ri afër. Akoma loj, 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 nuk më intereson. Litina, le pak vetëm, lutam. Po jo pra zemërse. Më thoj, jo kështu, jo, unë e di se çaj nga inat, që pse jeni duke mbokët. A mund vish pastaj te unë pak lutem. Okej, thank you. Mgren uer jo lazoni, kush është Riola mi? E ka iden që ç'a nervi mund të kem unë. Lutem Rika dhe pastaj. Unë s'jam meritoni. Verozën mes. Ajo po kujton skenën e djeshme. O zemër, dëgjo. U ziva me Romin. U ziva me Romin. U kapa dhe me Ljame se më tha për gjethe. U kapa dhe me atë se i thash dëgjo.